Po, isha sa po mbylla punën edhe vetëm për të larë makinën. Një lavazhë, mora në telefon të zotin e lavazhës. I thash për radhë, nëse kam, tha ajde, mund ta lash. Sa po shkoj atje, sa zbres nga makina, shikoj një djalë e njifja më përpara. Dhe më flet nga larg, o gangster. Që vendos gjobë. I thash, çka ke? Edhe se sa kem mbyll punën. Jam i lodhur, isha në uniform veshur. Dhe më mos vendos me gjobë njerëzve. Thash, po bëj punë e shtetit. Më tha, lëre punë e shtetit do bërë si të them unë. Se ke idenë qa të bëj. Qa do bësh ti? Ti isha i veshur në uniform. Unë isha i veshur në uniform. Më tha, po vendosem gjova, unë do të filloj nga sharje, nga familja, nga çdo gjë. Në moment që i thash që ato mbaj për vete, u drejtua për të më qelluar. Normalisht, se është reakcioni parë që ngret duart për të mbrojtur. Në ato moment, vazhdoj vajtit mirë të një levë. Të makina, unë u futa në makinë direkte dhe mora sallën në operative, në telefon. E njoftova që po më dhunojnë edhe po më bëjnë presion këtu për shkak detyrës. Sa më përgjigj me njerë dhe më tha që po dërgoj patrullën. Në këto momenti që po prisja patrullën, a ishte jashtë, ka gërvish dhe makinën, me sendet forta me levë, ka të në tonë dhe të tynë dhe gjami. Në moment e vinë një person tjetër e 3-4 minuta, në cili më zë dhe rrugën e daljes, ka më brava me mjetë. Ky ishte baba i këtij personi. Qa moshe ishin baba i dhe djali? Djali ishte rreth të 30-ta, baba i të 50 e pak. Po? Nga momenti që e njiha dhe mendova që erdi baba i apa derën sigurisë në makinës dhe dola për t'i folur, apa sa nxora këmën jashtë. Dhe i them, folit djali se si nga mirë, qa janë këto gjëra që përën se një dhe njifemi. Lëre djalin tim, tha mua, po. Me djalin tim zihesh ti dhe bën edhe më qëlloj. Direkte më kështë një palë qërësa. Ishte dhe i zoti lavazhës. A i djali erdi me një qëllës i aoqi, një qëllës anglez. I aoqi i zoti lavazhës nga dora. Erdë në të dy pastaj, dërsa më bandinjot me të qëlluar. Në qatë qëlluar? Po me babaj këti kështë qëllës edhe makinës në dorë që më ka kryuar dhe një. Fraktur në undë, në basë, në që më tha doktori, një qarje, një deformimit të unda, dhe këti nga mbrapa kokës me grushtë dhe me unaza, me njëra që kishë. Si ndjeshtë ashtë? Po, rrëdhë dy orë isha në gjendje komplet shu. Tani sa po vola, kam vjellë dy erë dërë tani, dhe doktori më tha që do vendosht të gjendrosh, sepse jenë. Ku ndodhen atë? Yeah. U arrestuan, u shoqëruan në polici? Me informacionet që mora, se këtu erdhi dhe OPG-ja. Mori deklaratën për të gjitha. Këto që thash juve, janë shënuar të gjitha, bles më dha dhe një kopjo të deklaratës si bërë. Dhe... informacionet që mora tani, që mori Burazeri, policia kërkoj i arrestimin e tyre për dhënim për shkak detyrës, dhe me sa mora informacion, mos që fshaj gabuar, ata kanë dalë me urët prokurores të gjykanë gjendje të lirë. Prokurore kush është? Flora Qelaj, me sa mora vesh. Por të gjykanë gjendje të lirë, që ka ndodhë gjithë kjo në gjarje? Pasi do të gjithë kjo në gjarje, dhe duket absurde, një familjar që të venda shkojnë fëmijët në këtë gjendje. Kështë të ndodhë gjë më para me si jush? Absolutisht, kam rreth 6 vite që i njoh, sepse kryen një funksion, një aktivitet që ka lidhje me punën time, dhe nuk kam pasur rast edhe një konfrontim të vetëm, dhe prej rreth një viti e gjysëm, këtë person nuk e kam parë as si fytyrë, jo më të ndaloj, apo të bëj diçka tjetër. Mendoj se për shkak të gjobave? Mendoj se për shkak që të punës që po bëjmë që po rritet
efikasitetin punë dhe kërkojmë akoma zbatimin e ligjit. Si quheshin ata dy, babai dhe i biri? Kemi emër? Po, Kristi Sota dhe Todi Sotaj. Janë nga Bestrova.